Azemajdari, pishtari i demokracisë, themeluesi dhe kryetari i parë i Partisë Demokratike, do të ketë një buzë në vendlinjen e tij në Tropoj. Vepra e cila mban fjalën e artistit Isa Balilej, blodhi në Tropoj figurat më të rëndësishme të PD-s, deputet e Kosovës e të Maletezi, si dhe qindra miq e të afërm të Azemit. Kryetari i PD-s Lulzim Basha quajti Hajdari një hero të gjallë. Është tribuni, është guximi, është trimëria, është frymëzimi, është liria, është shqiptaria. Emri i tij është personifikimi i këtyre vlerave që mishrojnë dhe lartësojnë njeriu, kështu kthehen heronjt. Do ta keni në mesin tuaj, do të zgjoheni, ngryseni me të, me bashkëqytetarin tuaj të përjetshëm. Tropoja është sot më e bukur me përmendoren e Azemajdarit. Sali Berisha ishte më entuziasti i këtij takimi. Ai e përdori këtë rast për të bërë thirrje shqiptarve të ngrihen kundër qeverisë Rama. Është i vetmi nga të vetmit që jetoj si legend për trimirin e ti dhe legend beti të shtrojt në rëllin polar të shqiptarve. Një velo e zez ka mbuluar Shqiprin dhe kjo velo e zez është vela narkotikve, por sot jemi këtu në të vendosur se kur të frymzuar nga Azemajdari për të ndarë nga kjo e keqe. Presidenti Metaj i përcolli urimet e tij përmes këshilltarit Piro Metaj, ndërsa kryetari i LSI-s Monika Krymalli ishte vetë pranishme në të ceremoni inauguruese.